8 marsi është dita kur gratë dhe vajzat janë në qendër të vëmendjes. Lumturohemi, gëzohemi kur marrim një dhuratë. Kur na dhurojnë një lule, një trëndafil, kur na dhurojnë një kartolinë, madje kur na dhurojnë edhe një buzëqeshje apo një përqafim. E gjithë bota është e jona kur fëmijët na japin vizatimet me ngjyrat e tyre plot frymëzim. Po, a mjaftojnë vetëm pak minuta për gratë shqiptare? A mjafton vetëm një ditë në vit? Vetëm një 8 mars në 365 ditë? Sigurisht që jo. Sepse diskriminimi, përjashtimi, varfëria, papunësia, dhunimi mbeten kërcënimet më të mëdhaja të dinjitetit të grave shqiptare. Ndaj gratë duhet veprojnë, ndaj gratë duhet të reagojnë. Duhet të luftojnë për mundësi të barabarta. Duhet të luftojnë për një jetë më të mirë, për vete, për familjet dhe për fëmijët e tyre. Po a mundet kjo qeveri që i përdor gratë për fasadë t'ju krijojë grave mundësi të barabarta, t'ju krijojë grave mundësi më të mira jetese? Sigurisht që jo. Ndaj gratë duhet të luftojnë, duhet të veprojnë së pari për të larguar këta që na qeverisin. Gratë duhet të përdorin mençurinë, duhet të përdorin kurajon, duhet të përdorin vullnetin, talentet e tyre, për mundësi më të mira për veten e tyre. Duhet të përdorin të gjithë kapacitetet e tyre për të filluar ndryshimin e madh. Sepse gratë janë ndryshime, ndryshimi jemi ne. Gëzuar 8 marsin, të nderuara zonja. Faleminderit. Gëzuar. Faleminderit. Gëzuar.